të pyes se çfarë lidhje kishte Blerando në atë klip? Në atë klip janë disa momente. Okay. Gjithçka që un kam thënë, të përzgjedhura, të cilat do të diskutojmë, pse ka ndodhur, ka ndodhur, madje edhe banorët e tjerë që janë përfshirë. Po. Në fillim fare, me të gjithë banorët kanë qenë që nëse un shoh vetëm një video të gjithë secilit prej tyre, un sigurisht kam për të reaguar në një formë loje. Dhe normalisht un jam loj, por nuk e kam menduar që në loj, të paktën Alba ka thënë që nuk luan, do futej dhe Alba me pafytyrësi. Ka filluar me ambaroj njërë, pas taj vazhdo folti. Mos fol kot. Fillim fare, ka, do më thonë, më ka folur dhe më ka reaguar për rastin e Ilirianës që nuk kam fol me ty Shqipe, për vetëm në arsye se kam fol me Ilirianën. Ok, Alba, po me Santianën, që ne ke folur dhe nuk ka arte mua, po jo, po se ne nuk flisnim, se ishte dhe vesa atëherë dhe kishim për debate, nuk e di, këto pralla i di Alba. Së dyti, i kam menduar më mirë këto gjëra pas kësaj videos, ka menduar Bledin kur ka thënë hipokrite, ka menduar fjalet e publikut kur kanë ardhë dhe janë bërë pyetjet pse Alba qëndron brava qosheve dhe flet, dhe normalisht unë analizoj dhe them, kjo vajzë, a është realisht kështu siç thot, ka nisur loj, apo është me vërtet dyftyrshe? Tjetra, unë nuk kam bërë debat me Albën për bukën, kam bërë debat me Albën për këto gjëra, sepse janë mbledhur duke mos i thënë asgjë, vetëm duke lëshuar një ose dy kunja. Tjetra, kur u bë kapitene, më dha si mua si lumbardit punën në tualet, është okej, okay. Unë kam para banjën, shqipe ke diçka këtu, do pastrosh vetëm pasqyrat, do fshish, etjerë, etjerë, dhe në tualet, në para banjo, ka goxha punë, me thënë drejtën. Dhe vinte një më dy, dhe më thoshte, a të duhet ndim, në momenti që ti e ke dhënë këtë punë, për çfarë po më vjen e po më kërkon, po më pyet për ndim? Në qoftë se më përpara qëndronin tre veta në tualet, pse tani qëndrojnë dy, pyetja, ndërkohë që ne jemi ende shumë banor, pastaj u ka për pjesën e bukës, te buka, te mishi, ndërkohë që unë po i thoja që nuk është te mishi, Alba, është diçka më tepër se kaq. Jan videot, janë oraret, se Alba i do punët në orën 2 të bëra gati, dhe për vete gatuan në orën 6, Alba na gatuan në orën 6, dhe ne duhet presim të ushqemi, ndërko që Alba e do tualetin gati. Por, nuk ka pasur as një ditë që nuk kemi punuar, përveç primit shkuar dhe këti prime. Thjesht, sa për të ditur publiku. Alba? Dhe për pjesën e 32 vjeçares, jo, ta mbaroj edhe këtë. Për pjesën e 32 vjeçares, me vërtet jam 32 vjeçare dhe ti kam thënë 2-3 gjëra, po ti je 22 vjeçare dhe je tall me çuna. Domethënë, sa experience pas ke pasur ti që po na flis këndë për meshkuj. Tash cila është? A është të gjitha janë komplot? Un jam tall apo jam tall me mua? Janë komplot. Më fal, Alba. Një pyetje për Shqipën, meqense doli tek pjesa e djembe. Shqipe, pse të ka, për çfarë të ka shqetësuar loja e Albës, afrimiteti me djem që e ke komentuar? Nuk ka shqetësuar, pse Alba ka fol pas shpine. Ta kam thonë edhe kam ikur, në sy. Kur kam ikur nga oborri, dhe kam ardhur brenda, ka filluar ato gjërat e veta jashtë, jo, ka bërë në përshow televiziv. Për çfarë ka thënë pas shpine konkretisht? Ja, për çfarë tha, ka bërë në përshow televiziv. Ta kam thonë edhe në sy, po ti s'keni gjusë se ti boshe la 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 la. Ke bërë diçka ta kam thonë edhe në sy. Unë e di, ke thënë. Të njëjtin fjalë ta kam thonë sy, kanë kanë edhe këta prezant. Ke reaguar kështu në emisionin televiziv. Kanë kanë edhe këta prezant, ta kam thonë sy.